Ja pse nuk duhet t'i ndërroni kur vendet në aeroplan përpara nisjes. Të udhëtosh me një linjë ajrore me kosto të ulët do të thotë ta gjesh vendin tënd vetëm gjatë regjistrimit që është të paktën 24 orë para fluturimit. Nëse nuk je i gatshëm të paguash më shumë gjatë rezervimit, duhet të pajtohesh me një caktim të rastësishëm të vendeve, duke të lënë shpesh larg miqve dhe të dashurve. Për të zgjidhur këtë problem, shumë njerëz i ndërrojnë vendet pak para nisjes. Megjithatë, pa e ditur se kjo përfshin rreziqe të caktuara, ja pse nuk duhet ta bësh kur këtë veprim. Rreziqet që lidhen me ndryshimet e paplanifikuara të vendeve në aeroplan. Edhe pse të gjithë thundohen nga një vend më i mirë në një fluturim, nuk rekomandohet të ndërrohen vendet pak para ngritjes, domethënë pasi të gjithë pasagjerët të kenë hipur në aeroplan dhe të jenë zbuluar vendet e lira. Pete Hutchinson, një ish polic i Virgin Atlantic, shpjegoi arsyen. Ai deklaroi se trupi i aeroplanit është si një sharr rrëshqitse, kështu që duhet të jetë i ngarkuar në mënyrë që hunda të mos anohet lart ose poshtë, ndërsa në shikim të parë, marrja një vendi bosh mund të duket plotësisht e padëmshme. Në fakt mund të çekuilibrojë avionin, duke bërë ngritjen dhe uljen të rrezikshme. Si funksionon caktimi i rastësishëm i vendeve? Ai deklaroi: fillimi i lëvizjes midis vendeve në zona të paplanifikuara mund të ndikojë ndjeshëm në ekuilibrin e aeroplanit, veçanërisht kur shumë udhëtare bëjnë këtë. Si funksionon caktimi i rastësishëm i vendeve? Kompanitë ajrore balancojnë aeroplanët e tyre duke llogaritur peshën mesatare totale të aeroplanit, duke përfshirë pasagjerët, bagazhet dhe ngarkesën. Pas llogaritjes së peshës maksimale të ngritjes, ato sigurojnë që qendra e gravitetit jetë brenda kufive të sigurt. Nëse pesha e paracaktuar është jashtë kufive, ekuipazhi duhet të bëjë rregullime, duke lëvizur pasagjerët dhe duke i rishpërndar ngarkesën. Prandaj, është e qartë se të kesh shumë njerëz të ulur në të njëjtën anë mund të ndikojë në performancën dhe manovrueshmërinë e aeroplanit.